Eksperti amerikan dhe bashkëpunëtor i lartë në Institutin Hudson, Luke Coffey, ka komentuar ngjarjet e fundit të ndodhura në veri të Kosovës, teksa ka folur për rëndësinë e Ballkanit për stabilitetin e Evropë, theksoi se tensionet në veri e kanë dobësuar Kosovën, e kanë trimëruar Serbinë. Rusinë e kanë fuqizuar, e komunitetin transatlantik e kanë ndarë. Dhuna shpërtheu në Kosovën veriore javën e kaluar midis serbëve etnik dhe misionit pagjeruajtës të NATO-s KFOR. Përleshjet lanë trupat e NATO-s të plagosur, Serbia u trimërua, Kosova u dobësua, Rusia u fuqizua dhe komunitetit transatlantik u nda, ka shkruar Coffey. Sipas tij, Ballkani vazhdon të mbetet një zonë destabiliteti që politikë bërësit nuk duhet ta injorojnë. Pas përfundimit të luftës së ftohtë dhe shpërbërjes së Jugosllavisë në 7 vende të reja, rajoni pësoi një sër konfliktesh vdekjeprurse që u vënë në kontroll vetëm pas ndërhyrjes së jashtme ushtarake, edhe sot situata e sigurisë mbetet e prisht. Këtë e kujtoi ngjarjet e fundit në Kosovë, shtoi ai. Coffey ka theksuar se ngjarjet në Kosovë mund të destabilizojnë Ballkanin në një kohë kur situata gjeopolitike në komunitetin transatlantik është tashmë e tensionuar për shkak të pushtimit të Rusë të Ukrainës. Rajoni ka qenë një burim i madh konfliktesh në Evropë për shekuj. Nuk mund ta anashkalohet dhe angazhimi konstruktiv ndërkombëtar në Ballkan është kyç për stabilitet dhe sigurinë rajonale, ka thënë ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.